Presidenti Thaçi nën shtrohet operacionit. Pas komplikimeve me veshkat, presidenti Hashim Thaçi i është nën shtruar një operacioni. Thaçi sa po ka dal nga operacioni në QKUK, i cili ka shkuar me sukses dhe është në gjendje të mirë shëndetësore. Kujtojmë se ditët e fundit, presidenti ka patur shqetësime të shumta dhe është parë shpesh pranë spitalit.